Të vlerësoj shumë si njeri, si vajzë, më dukesh një njeri i jashtëzakonshëm. Edhe ajo biseda që kemi bërë neve për Malësinë e Madhe, mbaje mend. Nëse ti një ditë do kesh nevojë, I'll come to help you there. All right? Prandaj do mblidhemi pak. Mbaje dhe bëj diçka për Malësinë e Madhe. Kjo është një detaj që mos e harro kurrë. Sa të kesh jetë. Po ike, por ashtu do vdesi një gjë. Do thonë, jo vdesi në sensin, por humbet një gjë. Njerëzit e mbajnë një vend. Do thonë, për mua më rëndësishme është më shumë të fitosh ti nëse paratë e tua e përdor për Malësinë e Madhe. Kjo që unë argumente, nuk merren më paratë për të blej makina. Kjo është të harroj këtë gjë. Ne duhet të rrisim njerëzit për qark nesh. Nuk bëjmë të pasunarët pa pasur the people good. Për ati që s'ka, Për që çfarë, ka, s'ke keq, thot ma. Si me aty për atë makinën, edhe si makina është aty, nesër ti je young, nesër do ta sigurisht që ai që njeriu që të kesh në krah do ta blej, jo, mbasi jo, po 800 fise ti je princesh, kupton? It's not important that, it's not important who is kush është i nominuar, kush është. Jo, harroj, harroj. Na, thjesht ishte, nuk e ndjeva atë 100%. Më erdhi keq për ty, e di sa më ke mërzitur, se thash, no, ishte një moment dhe u kënaqa që ishe në sfidë aty. Ja, dhënë për prisja Thash një sfidën se thash hajde Po sfidë. si e mbyll derën, mos e nuk i këtë ka.